Të gjitha rrugët të çojnë në p*** të sëmës, ndoshta nuk duhet ta merrë veten shumë seriozisht. Jeta është një nevojtore, ku ndonjëherë futen edhe do flutura të bukura, e bashkë këto të marrin në qafë. Shkruan Dirçim Ademaj, poeti dhe shkrimtar i ri nga Kosova, në sprovën e tij të parë në prozë. Pa heronj pa bojë është historia e Nimit, që rrëfen luftën e Kosovës me sytë e një fëmije, marrëdhënien me Taatin e dhunshëm, dashurinë e munguar nga ëma, në përkëmbjen prej shokëve, ndjenjat e para, por është edhe historia e Xhimit, Nimit të rritur, emigrant në Zvicër që ditët i kalon bareve në kërkim të diçkaje që as ai vet nuk e di. Pa ngarkesë nacionaliste, pa ngarkesë politike, pa ngarkesë historike. Personazhet e pa heronj pa buj janë historitë e njerëzve të thjeshtë që lexohen në një kopë pseudosh. Gjua e këtyre personazheve është gjuhë e rëndomt, është gjuhë e zakonshme sepse ata janë të tillë. Nëse ai është shofer autobusi dhe e ka fjalorin e tij, edhe ti e ofendon nëse i krijon disa fjali artificiale edhe ja vën gojë. Në një Kosovë të pavarur dhe ku shqiptarëve nuk i duhet të emigrojnë për shkak të luftës, Dirçim Ademaj thotë se vendi i tij i ngjan një sofre të madhe ku të gjithë duan të hanë, por askush nuk do t'i lajë enët. Ka një kastë caktuar njerëzisht cilët mundohen t'a shfrytëzojnë deri në maksimum këtë vend, edhe faktikisht nuk duan t'japen asnjë lloj përgjegjësie.